Actor i humorit Salsano Rapi, care a aguar për her të par pas komenteve të bëra për batutën e ti me Ermal Mamaqin rënda shtëpisë Big Brother VIP. Shaka e bërë nga dyshja se gjatë gjirimeve të filmit të ri Beatrix Ramosaj do vritej, nuk është pritur mirë jo vetëm nga partnerja Donald Veshajt, por me sa duke dhe nga fansat e saj. Për mes disa postimeve në Instagram, së parja i ndaumin djekësit disa mesaje që ka marrë nga fansat e Beatrix Ramosaj, të cilët kanë shpërthyer në ofendime dhe mallkime ndaj tij. Kanë vendosur të postojë të gjitha mesajet dashamirëse që më vinë në Insta, për shkak të batutës time në filmin Ermal Mamaqit, ka shkruar Salsano Rapi në storin e parë të shpëndar në profilin e tij. Ndërsa në storit pasarse, ai ka shpëndar disa nga mesajet e marra, sa njëri i fliqur edhe pse nuk të njëja më parë se kushja edhe nuk më intereson, arrite në nivel të një njeriu të shpifur, deri kur s'do ndaloni t'i lëndoni njerëzit me batutat e fëlliqura dhe dashakeqsa. Shkoni të ftuar në një vend dhe vazhdoni të lëndoni njerëz akoma. Vrisni nënën tuaj, motrën tuaj, gruan apo vajzën tuaj nëse keni, dhe shikoni a do të lëndohen nga plumbi yt. Kaq di të them unë ty. Ti zotëri i shpifur dhe ai Ermali shpifani në këtë moshë madhore me gjukunja për dy të rinj. A thua se nuk keni qenë kur të rinj dhe s'keni pasur ndjenja? Turp duhet me ju ardhë të dyve. S'keni pas nevoj me hy në Big Brother VIP. Keni shku vetëm me që regullu Donaldin e me janë grit humorin i lirit. Mare ju qoftë. Qfar bërën e shkatrove një qift të lumtur tani? Është një tjetër mesazh i mbërritur në profilin e Salsanos. Më pas, në një video të shpërndar, ai ka ironizuar të gjithë reagimet dhe mesazhet e marra, duke i bërë një ofertë Mal Mamaqit të bëjë një film dhe ta quajnë Big Cannibal. Kjo video është për ty, Mal Mamaqi, duke qenë që je regjizor edhe po bën edhe filma kohët e fundit. Kam një ofertë për ty, ose kur të bëjmë një film bashk, të kemi të dy një rol. Ky do të jetë film horror. Ti të jesh kanibal, edhe unë jam njëri i vetëm që jam i mbyllur në shtëpi. Ti nga inati vjen hy në shtëpi dhe më masakron mua, më çan barkun, mëlqin, shpretkën, zotët mi nxjerr për jashta dhe në fund më merr zemrën dhe aha. Dhe pastaj, në fund janë të gjithë të lumtur që ti më ke ngrënë mua dhe unë kam vdekur. Këtë film ta transmetojmë në të gjitha kinemat që ka Shqipëria dhe të ftojmë të gjitha fansat e Big Brother që të jenë të kënaqur me vdekjen time. Ta quajmë Big Cannibal. Dhe pastaj, do të pijmë kafe të dy për jashta dhe do të shohim se si do të kënaqen njerëzit kur të dalin nga kinemaja duke parë ngrënien tënde dhe vdekjen time. Oferta është e hapur, është prerur ai gjatë videos. Ndërkohë kushurire e Beatrixës, Angelina Hatërgjonaj, zbuloi se gjëja që e ka mërzitur Beatrixën ishte batuta e aktorit Salsano Rapi, me thika dhe vrasja, dhe gjithashtu të qeshurat e banorve të tjerë. Ermal, sepse si që the dhe vetë jemi miq, dhe ta siguroi se Beatrixa nuk është prekur nga përmendje personave të tretë, sepse Trixës janë futur parashuta me të tilla provokime dhe nuk ka reaguar, sepse nuk i intereson, për është prekur nga batuta pa lidhje e zotëri Salsanos, për vrasje therja dhe të qeshurat histerike të banorve që ajo i konsideron të shumë të afërt. Ti e fillove, po u përkeqësua nga të tjerët që qeshen akoma me humorin e nënthepesës. Kaq, Trixa ka të drejtën e të gjithë botës e mërzite dhe të marrë një farë vendimi që çfarë të dëshiron ajo, sepse bolle ka toleruar, ka shkruar ajo.